Hajt. Urdhno, urdhno. Shuj tash ti. Urdhno. Veç pak zotni, më falni. Cili pi shtyne të ka rreh? Kallzoj policit, cili pi shtyne të ka rreh? Naim? Pse bre burrë, qysh bre këngëtar i thun vetit me dal me rreh çikën te shkolla aty? Jo, more unë, jo, kush, kush e ka rreh këto? Po kjo tha mësu se tha, është tani mësus pak i shkurt, tha flokët e rame, shto tha këngëtar është, qysh bën Naim? Këngëtar edhe flokët e rame, po veç mësus jo. Po, ja, ja, mësus, a të ka rreh qiky, më i kallzo mu një herë. Jo, qiky. A, a, Profesor, Profesor, mos të tash, ja tash jemi me policinë. Profesori i muzikës i thun vetit këngëtar po, me ardh çika mu anku në polici se e ke rreh nxënësen, po ore më profesor. A është e vërtetë se e ke rreh nxënësen? A ta merr mendja që kom rreh unë? Po është, kjo ka ardhur anku në polici zotni. Jo, jo, unë s'e kom rreh, po kjo e ka rreh vetë vetveten. E pse kjo ka rreh veten? Se nuk mësojnë. Ah, e kur nuk rre, kur nuk mëson rreni. Rreni. Nga do të fëmin do të më rreh thu për thonë deti më shton pik pik. Ja, ja, more. Ja. Me rreh. Po. Ja, se nxënësat tonë pa i rreh ka pak me thu për zban. Jo mi rreh, po me mund t'ja kisha bo, jo ty se këngëtar je edhe ti, po me mund t'ja kisha bo noizin mi mësu një javë ditë. Hajde po, se s'ka rreh profesor e ke rreh veten se nuk ke mësu, vetë ki faj. Unë jam e qartë njeri për muzikun, ta kalli njeri, shumë mirë knaj njeri. S'ke mësu, pa pa ty. Ti pe kallshe, do më thonë ti ku ke e aftë. Op njeri. Ani që ku ki profesorin, që ku e ki mundësin, hajde prana shtu, nisja pytu shtashti, neshe ki muzik, nisja pytu, kallzoj profesorit edhe mu, cila është simfonia e pestë e Beethovenit? Simfonia e pestë e Beethovenit është njeri do t'i kallin fitilat e llamës. Kjo është simfonia 4, e pesta është kjo konga mec, a dashni, dashni e vjetër. Kjo. Për pak. Jo për pak, po për shumë. Po Gjys. Hajt për shembull një pyetje tjetër. Kur ki profesorin, pyetu, prej kahit e ka prejardhjen Beethoveni, kallzoj mësuesit. Beethoveni njeri pi mushtishtit. Me pas Beethoveni prejardhjen pi mushtishtit, Mozarti ku ka i Fushë Kosovës, pra, në qysh po thuti. Qysh pi mushtishtit, ku kini? O njeri, a din me qëta vesh një, ku një qëtu, Naim Abazin, kur ka thonë emision, krejt këngëtarët e mdhaj vin pi mushtishtit njeri. Oh. Oj, le marë dresë Naim Abazi ka pas fjalën për këngëtarët të Kosovës, po hek lagoj, për shka të ka rreh këty, hajt për shka të pas ka rreh. O njeri kur gjo, dole mu pyet me not, njeri. Ka po njeri, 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 100 herë më thonë njeri, njeri. Shkon ke fjalë kështu. Kur gjo njeri trend është njeri. Shka është? Trend njeri, o. Po? Op njeri edhe kum dalë mu pyet për not njeri, edhe shumë mirë njeri, a kum knu dy hite njeri, kum kallë bile krejt klasa janë çu tu kcy njeri. A di farë atmosfere u bo? Ky ma ini. Ma, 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 mos kaj, mos kaj, mos kine. Qysh, vetë ka qitë me knu dhe të ka rreh, a? Op njeri. E, pa, a ki ditë me knu, a ki kallë atmosfera, a knu në kongë të mirë shka? Dy hite njeri kum knu, qysh s'kum knu? Jo, dy hite pra në boll ti. Hajt, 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 ngojnë profesori, po të nim të tona din me knu. Hajt, cilën kongë ki knu? Po shtu pra, në cilën kongë? Jo, njeri kam emocione këtë gjë dhe këta krejt këngëtarë janë. Hes pa ti sa grima emocione, mos më shërdoj, ndash me marr njotën. Hajt. Profesorit, kqyr, hajt, nisja kongët. Kongën e parë, apo? Po. Vetëm a po m'han, vetëm vetëm a po m'han Unë jam shumë high, shpia jeme s'ka tavan Vetëm a po m'han, vetëm vetëm a po m'han O dreq, o dreq, o dreq, shkon kjo kongë kështu, shkon kjo kongë kështu Hit njeri është, a e din çfarë seni i fort është krejt nëpër klaba janë tu e lëshu njeri Me po me konë hit e këndon mamuti Po kush Po kush ka njeri mamuti nëpër klaba dhe ti më Mos ma e gore. Në e kongën, a ki edhe në kongë tjetër, cilën kongë ke bërë? O, pe ajo u konë hit. He, cilën, hajt një, hajt. U, çka e kom bip të mirë, shumë dim me dridh, za shumë dim me dridh. U, çka e kom bip të mirë, shumë dim me dridh, zemër shumë dim me dridh. Dridhe! Mos e dridh! Jo, mos, mos e dridh, dridh, të kongë. Shka kjo kongë, kush e këndon këtë kongë? Uuu! Njeri, Qiljeta e knon, edhe kjo, a din çfarë hiti u kon njeri kur e ka bo me, me, me Geti, njeri me tingullin e trend. Shumë pa të vezë njeri, edhe nëpër klaba hala e lëshojnë njeri qët kongë. Qiljeta? Op. Qiljeta ka knu qit kongë edhe këtë ka knu nesha? Op. E vallahi ky pas afojt. Ja. Unë me pakon për Qiljetën, jo nesh, po pesë edhe pak të më dy. Ja, ja, ja. Ja, bëngëm. Mos më lazrë këto. Çka e këto kongë u, u, të bo kështu? Me shku me kop librin, me mësu mirë, ato nuk piskatas profesorët ta shet notën e mirë, javën e ardhshme pytesh. Hec në shtëpi. Op njeri veç, veç lof njeri me to, se ky është danger njeri. Nuk u danger profesor, është hajte mos kider. Hec ti. Mos kider. Hec. Lof njeri me to, lof. Hajt, hajt, hajt. hajt. Hajt ishmi njeri. E hangsh. Hec. Po ne Danger ta ka shtë ajo. Danger, shka danger? Profesor. A profesor është apo? Po, po vallahi janë trenu fëmijë. Veç në tjetër non. Pi për mos e ta? Po. Më. Vish pasha zotë ku ta kqysh non tjetër. A di se po jo me kqyr pishi sa janë, pi pikë janë tjetër. Po. Ku ta kqysh nuk kanë faj shumë fëmija. Jo, dhe. Jo, Mahmut Ferati është këngëtori i parë në Kosovë se i ka bë disa këngëtarëve. Dis. Dis, di ke shkoj këngëtar. Që ku është njeri i parë para 20 vjetëve, Shyrete Belulit të ke, oh, ti unë vi mas teje, ti je e bukur, ti je ashtu, ti je kështu. Atë Shyrete ja kthej ti për mua je kështu, ti je kështu. Dis ti bon, pisha të heshët ja ka nis. Kam një se edhe i gabim e ka bon profesor, nështë ishalla jo, nështë është rrenë. Kam nis se ka hinë në klik të Baba Starsave. A është e vërteta? A ki bashkëpunu me Baba Stars ata? Jo, Si baba. Po ky baba ta Starsat për rreth. Po për rreth. Nështë e virova ma vonë. Ky është sikur Stivi, a di Visari, edhe ai tjetri Kozmani e shesha në atë kongën se hypin maje kulmit shtëpisë, kështu të nejt, knena desht e thon, Mahmut Ferati është shmek, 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 shmek. Tash ko ka bo dhe që kjo e ma ma kesh. A bash me më thonë dikush, a do me ta falë krejt Prishtinën, a me po Mahmut Feratin tek nuk kongën e tunës, Tham, ja, Mahmut Ferati do me kënë Ja. kongën e Për zotë për! Ja, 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 jo krejt kongën, jo krejt kongën, veç atë skenën kur shtrihet tuma. Jo që po. Ja, ja. Po më doket, po më doket për shumë Mahmut Feratin i shtrim që shtu, e të rre sa të mujt kamermanin, atë rre në i sa të rre në i sa të mund. A, për arsimtar, është për arsimtar do të më dhon dorën, do të më dhon dorën, se çto pasamet pak. A ban mos është e PDK-s kjo motra, Po. deputete. A ka mundësi vish një pyetje? Uno. Seriozisht. Mos o kon edhe koha e bisedimeve, tash edhe o kon koha e marrëveshjes me Serbinë. Ndërsa më ta bën një pyetje të lidhje bashkë me marrëveshje. Çfarë mendimi ka PDK-ja me silikonin? Sënë. E, kjo ke pyetje surprizë. Pyetje, Ani, ani, s'ka lidhje, megjithatë, Ta më nuk përgatita me, me të dhoni përgjigje kështu me të vërtet serioze, e më ndrove krejt komplet kontekstin. Jo, po s'po përdorin Këtë silikon relacion, ata. Hasimi ë, hala nuk u bë për silikon. jo Mitrovica. I po. nderuar aktor, Ja Mitrovica po. nuk e kena këtë relacion akoma, Partia Demokratike me, me silikon, s'kena ndërtu kësi Ja, ja, relacione. Qeveria ka punu, ja ha zemrën qeverisë teme unë për këtë punë, Zote bekof qeverinë, Zote bekof Kosovën, Zote bekof Mitrovicën. Do të mirë po. Hajde mos e ka po. Hajde mos. Problem. E kisha një pyetje.